shqetëso. Ajo që po them, ka të bëjë dhe me pjesën tjetër. Unë nuk di asnjëherë që kur ju flisni zoti Basha, ndonjëri nga kolegët deputet të grupit parlamentar të Partisë Socialiste të bërtas, të thërras, të çohet në këmbë, të cilat janë parashikuara në nenet 63, 64 dhe vijues të rregullorës së kuvendit që shoqërohen me masa disiplinore nga drejtuesi Sanc. Të lutem. Po, të lutem. Ti mbaje ke trau, bërdështo, bërtit për trau. Un po ju them që ka nevoj për një respekt të ndërsjellët. Dhe fakti që...